Miliona 400.000. Po, zoti Meri është një kategori e qytetarëve cilët e akuzojnë drejt për drejt sindikatën e bashkuar të arsimit se janë fajtorët pse fëmijët nuk po vazhdojnë të vjojnë mësimin. Si i përgjigjeni ju atyre? Qytetarët duhet me ditë që sindikatat nuk e organizojnë shkollat. Sindikatat i kanë punëtorët, antarët vetë, të cilët me ligjet Kosovës, me statutet e sindikatave, me konventat ndërkombëtare të sindikatave, i mbrojnë çështjet sociale të punëtorëve. Prindit, qytetarët duhet të kërkojnë nga institucionet përgjegjëse që duhet me zhvillu mësimin nga ata të fillojnë mësimin. A fillojnë me këta arsimtarë, a me kënë e fillojnë është problem. Nëse qytetarët e orientojnë drejt presionin të ai që duhet me zhvillu mësimin, atëherë po ndonë si në këtë rast qeveria obligohet, po shkak presionit që bën qytetarë mulë me gjithë marveshje me sindikaten. Na nuk ju kena thonë të zonë sa më sinin shkullë, po i kena thonë arsimtarët janë greve dhe s'mojmë sin me ju. Dhe zëtë i mirë, si po e shini situatën aktualisht? Qytetarët a janë me zbashkun, a janë me qeveri? Nuk ka situatë ma e vështirë se dita e djeshme që ka posë më fillu mësimi, edhe arsimtarët kanë qenë shkullë, edhe nuk kanë mojtë mësim. Nuk është s'ka gjendje me rëndë. Unë po thëmë të 25.600 antarë tonë që janë, të gjithë kanë fëmi qoftë vetë, qoftë familjeve, qoftë nipa, qoftë mesa, të gjithë janë të përfshim, edhe fëmi atyne, ta kanë qenë shkollë, edhe ata s'kanë zhvillu mësim. O shumë e rëndë. Nuk ka me rëndë për mësusin se sa mës me pranue në zonësin e vetë me mësim. Por kjo gjendje ka vazhdu. Kjo gjendje ka vazhdu nga nëntori vitit kalum, kur në mujnë nëntor ka pos me shku në kuvend ligji i pagave, është hjek nga programi, edhe s'kemi pos asni në fërbot. Nga ka thonë mujnë mars, kemi prit mujnë mars, kemi dosh me hinë greve në kemi dosh me hinë greve në mujnë në fundin e mujtë maj, pëllimin e qëshurit në marveshje, me asociacionin e komunave, me kërkesin e tyne, me kërkesin e disa deputetve të vetë vendusjes. Kush kanë qenë ata deputet? Kanë qenë Armend Muja, kanë qenë kretë deputet të që i përfasojnë komisionet në kuvend, kena bu një biset dikun, do shta 2 orë, ka qenë shumë biset konstruktive, kryeministri në atë kohë ishte në Amerikë, edhe kemi shpresu shumë që funi gushtit ka menaxhet me marveshje. Por shkak se edhe ata janë zëtu që kanë me boshmos që funi gushtit... E ju kanë dhënë promtim...